Të dhënat zyrtare në Shqipëri dëshmojnë se gjatë vitit 2022 bazuar në dispozitat e kodit të drejtësisë penale për të mitur, u regjistruan 821 procedime penale për të miturin konflikt me ligjin, me një rritje prej 16.6% krahasuar me vitin 2021. Raporti i prokurorit të përgjithshëm flet se në vitin 2022 janë regjistruar 572 të mitur si të pandehur ose persona në hetim për kryerjen e veprave penale dhe ndaj 25 prej tyre është vendosur mas sigurimi arrest në burg që zë rreth 4.3% të të pandehurve të mitur. Si pas raportit të prokurorit të përgjithshëm për vitin 2022 në 83.6% të çështjeve ndaj të miturve, janë vendosur mas alternative të shmangjes dhe pjesa tjetër është pushuar për shkaqe të tjera procedurale. Përfshirja e të miturve në konflikt me ligjin është komplekse, thot Loreta Mamani, psikologe në Gjirokastër. Mund të jenë viktima, mund të jenë dëmshmitar, mund të jenë ata që kanë kryer këto vepra penale. E rëndësishme është që sido që të jenë në komisariatet e policisë ku pyeten të miturit, gjithmonë ka psikolog dhe procedura është standarde. Zoja Mamani thot më tej se të gjitha praktikat kryen me praninë e psikologëve, por numri i psikologëve në disa qarqe është i pamjaftueshëm për të mbuluar nevojat. Në qytetin e Gjirokastrës ka mungesë të psikologëve. Duhet të kenë të jenë më shumë psikolog për të përballuar. Nuk varet nga psikologët, po varet nga prurjet. Mbarojnë dhe qëndrojnë në Tiranë ose shkojnë jashtë shtetit dhe kemi mungesë në burime njerëzore. Piro Boboli, një avokat në Gjirokastër, thotë se ka një seri veprash penale ku përfshihen më shumë të miturit. Bëhet fjalë për çështje që kanë të bëjnë me shkelje të rregullave qarkullimi rrugor. Bëhet fjalë për vepra penale që kanë të bëjnë me veprën penale të vjedhjes. Ka të bëjnë me raste që janë më pak duhet theksuar të mbajtjes dhe përdorimit të lëndëve narkotike. Zoti Boboli thotë se shqetësuese është që këto raste janë në të shumtën e herës të përsëritura. Ka një ndryshim të theksuar në trajtimin e këtyre rasteve, i jepet përparësi akoma më të madhe të drejtave që kanë të miturit dhe synimi kryesor është shmangja e procedimit penal, pra shmangja e të miturit në konflikt me ligjin, i cili mund të jetë viktimë e veprës penale, mund të jetë dëshmitar ose autori një vepre penale. Dhe më tej kur nuk arrihet shmangja, atëre qëllimi kryesor është që të kryen dënime alternative që të mos arrihet në dënimin përfundimtar i cili është ai me burg. Studiuesit e fushës vlerësojnë se ndërsa vjet re një rritje e veprave penale që lidhen me të miturit, duhet punuar sidomos në nivele vendore nga institucionet për parandalimin e tyre. Pëllum Nako, studiuesi çështjeve të sigurisë dhe veprave penale me të miturit, thot se institucionet nuk kanë një strategji parandalimi. Që në vendin tonë nuk ekziston një strategji parandalimi të këtij kriminaliteti të adoleshentëve. Dhe pikërisht problemi parandalimit më shumë se institucional është dhe shoqëror. Pra sepse presupozon institucionet të shumta, presupozon organizata të ndryshme jo qeveritare, presupozon në përgjithësi shoqërinë. Zoti Nako thot më tej se dhe institucionet e shëndetësisë duhet kenë një rol më të madh sidomos ndaj problematikave të përdorimit të narkotikëve nga adoleshentët. Sot në vendin tonë nuk shohim të impenjuar edhe institucione të kësaj natyre, siç është për shembull Ministria e Shëndetësisë apo e Shëndetit Publik, që të bëjë një luftë apo të komunikojë me publikun lidhur me problematikën e konsumatorëve të drogës, të llojeve të drogës. E thash këtë sepse pjesë e konsumatorëve për fat keq janë adoleshentët. Në janar të vitit 2018 në Shqipëri hyri në fuqi Kodi i Drejtësisë Penale për të miturit, që solli sipas studiuesve të fushës një përmirësim të vitet e fundit në trajtimin e çështjeve, por rritja e veprave penale flet sipas tyre për rritjen e sfidave me të miturit në konflikt me ligjin. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.